prap zonja antistres, prap zonja lokomotiv nuk ndalet. Tre tendra tjerë djali saj dje, dje par dje. Prej disa seancës, Sali Berisha i referohet Valentina Leskajt me epitetin zonja lokomotiv, por kjo ishte hera e parë që ajo ngrit të reagonte. Demokratët akuzojnë deputetin socialiste një herësh nën kryetare kuvendit për tendra të përfituar nga djemët e saj në kundërshtim me ligjin, mes të cilëve dhe një që ka të bëjë me hekurudhën Fier Vlorë, nga një përballje mes deputetësh, shpejt situata u kthye në një çështje prindërish. Un jam, dhe po ju a them, një nën krenare dhe një nën e lumtur për fëmijët e mi dhe mos mendoni se duke më goditur si nën mund të më dobësoni apo mund të më shkaktoni trauma në familje. Të dy fëmijët e mi kanë mbaruar shkollat shkëlqyshëm. Janë fëmijë që nga kopshi deri sot janë model. Me lejoni të shpreh respektin tim më të thellë si nën për ju zonjë. Si nën. Kjo është i pandryshueshëm. Berisha përsëriti se ligji për konfliktin e interesit nuk ja lejon djembet të zonjës Leskaj të përfitojnë para publike, ndërsa ajo nguli këmbë se tendrat janë fituar prej djembe të saj gjatë qeverisë së PD-s dhe se nuk bëhej fjalë për para të shtetit. Ky ligj ndalon antarët e familjeve tona, ndalon rrepësisht antarët e familjeve tona të përfitojnë, qoftë 100 darë këtë vetme, nga pasurit publike të shqiptarve. I takon të djemve të sajtë mos mirin pjesë në tendera, në rrasë se ligji i konfliktit të interesit nuk lejon të ata. 80% e firmëtarve që kanë vënë firmën për mua janë njerës në konflikt të interesi. Jenë mësuar që njerëzit tuaj të punojnë me emra të fshehta, me dy firma, unë nuk i kam edukuar kështu fëmijët. Leti dalin në ballë, po për fat të keq, për fatin tuaj të keq, nuk ka një qindark para publike të shpenzuar nga ta. Verifikojeni, po gjetët një lek, zero. Para të këtyre tenderave, sipas Valentina Leskajt, vinin nga Banka Botërore dhe Bersh, por sipas Berishës, bëj fjalë për borxhe që do të paguhen me paratë shqiptarve. Duhet ikje unë nga politika sepse hap konsi apo një Bershi apo Banka Botërore e përzgjedhin si konsulent djalin tim? Duhet të ndjehem unë fajtore për këtë? A duhet që familja ime kam shumë se 2 javë që rri pa gjumë për çfarë? Për çfarë? Si mo që nga kështu? Ka fitu gjitha të tendra, vazhdo në fitoj tendra edhe shkand... Dhe skuza është se janë para të bankës botërore. Po di qarën ato morë. Ate në të gjitha kacidhe për kacidhe borgë që shqiptarë të marrin të banka botërore. Debatin e mbyllën përsëri si prinder, me një krahasim mes djemve për katës. Djali im edhe pse ka punuar kaq shumë, jeton, dhe këtë mund të verifikoni, në një shtëpi të kohës së Enverit. Nuk jeton në një vilë shumë luksoze, si që le jeton djali juaj, edhe pse s'ka punuar as një ditë. Jeton në një shtëpi të kohës së Enverit. Lidhur me djalin tënë që ka ndërtuar gjithë ato pallate dhe banoj kanë shtëpinë e Enverit, e ka për nostalgjiate apo pse ka, a është zgjedhja e tij. Është zgjedhja e tij. Për sa i përket djalit tim edhe njëherë po ta them, dhe cili do njëri timin, gjatë 8 viteve, kanë patur zero veprimtari të lidhur me sektorin publik, gjeni një të vetme dhe jipuni ndëshkimet më të rënda. Pas tyre, dy fjalë si prind don të ti thonte edhe demokratja Albina Dedaj. Dua t'i them zonjës Leskaj? Ju nuk keni drejt të ndërhyni nga vendi. Power, ju s'keni drejt të ndërhyni nga vendi. Mbaj etikën sepse do t'ju nxjerr jashtë. Do t'ju nxjerr jashtë. Zotri. Keço. O zotri, mund ketë një vëndët e kopsht i lagjës për ty, kështu që mund dalësh dhe jashtë. Na u prek shumë ky që e ka lanë zoti për gjysëm, kështu që
Kujdes, kujdes me reagimet kur flasun. Dakord?